Pamje filmike dhe detajet të reja dalin në drit për aksidentin në mbrëmje së datës 21 nëntorë në krye qytet, ku humbi jetën këngtari Ergi Dini dhe shoku i ti Kejdi Halili. Të vëklam pikal, si edhe ekskluzivisht pamjet filmike të administruara nga grupi Hetimor, ku dalohet dinamika e plotën gjarës. Në regjistrimet video që aktualisht disponohen nga grupi Hetimor, dalohet se në orën 21.15 minuta, Motori i drejtuar nga Kejdi Halili, vjen nga pjesa e poshme e bulevardit Bajram Curi në drejtim të kryzimit të rrugës Ibrahim Rugova, që lidhet me zonën e ish blokut për në drejtim të urës kryesore pra ish hotel dajtit. Si të shikohet në video, por dhe njësur nga disa dëshmitar në vëndin e njares, Kejdi Halili, në pjesën që sa po kalon kryzimin, ka qënë duke u thuar me motorin në gomën e parë. Fatal për humbje në kontrolit ka qënë momenti ku 21 vjeqari, ka tentuar të ullë gomën e partë të motorit. Me një hermjet i ka devijuar në kratë të djath të trotuarit, ku dy të rinë të përplasën me pemën dhe më pas në asfalt, që duket se ka qënë goditja që i ka dëmtuar më shumë dy të rinë. Pavarësisht në së parë që ju është dhën nga qytetarë të shumë dhe shërbimi urgjensës, Halili dhe Dini nuk kanë arritur të ju shpëtojnë plagëve të marra. Zyrtarish, policia deklaroj se në analizën para prake, rezulton se një nga faktorët determinant që ju ka shkaktuar vdekjen dy të rinve është mungesa e kaskave mbrojtëse, si për drejtuesin e motorit, ashtu dhe për pasagerin.